Për një javë ditë, presidenti dhe kryeministri në një kohë shumë afër e kanë përmend 47 herë luftën edhe Kosovë-Serbi. Momentin që presidenti Trump, vetëm rreth këtij vitit, në detyrë, 5 herë ka përmend Kosovën si çështje e paqes, kur më luftën e kanë përmend. Po. Kur më luftën e kanë përmend. Po kjo nuk do të këta se më që don stabilitet, e që don me kon në partneritet me këtë bashkëndërkombëtar, po kriset lufta në Kosovë. Raporti tash ka ndryshuar. Serbia është burimi i destabilizimit. Natyrisht është burimi i destabilizimit, nuk ka kur gjë e re. Le ta identifikojnë apo ata mirë janë të morë me ta. Edhe kërcënimin e ka publiku, edhe të ka kallëzu shka i gjonë ata, edhe do të me thonë edhe na, nëse ata kanë ndërmend me luftu me neve, tash është koha në ta bojnë tash. Nguxofshin. Sepse ata bojnë luftën me neve vetëm kur i konvenon atënve. Po ky raporti që është Kosova si do të stabilitet politik. Pavarësisht kësaj dillës, Kosova s'ka më pas stabilitet politik. Tani hyn edhe problemi i buxhetit shtetit. Se tash efekti është jashtëzakonisht i madh krejt institucionet e shtetit. Nëse tash po flasim për efekt financiar, këtë vit s'ka pas investime, as vitin e kaluar s'ka pas. Hiç investime, zero. Janë afër sa 900 milion tash paret bllokume, që janë për një vend si nën shumë të mëdha. Tash kur hym këto, fillon me operu me një pjesë të buxhetit operacional, e prek se cilën institucion të Republikës. A në Amerikë që quhet shutdown, mbyllet, ku ka mos marrëveshje pak për buxhet.